17 vjeçari K. Suti, i cili mbeti plagosur nga bashkëmoshatari i tij pranë shkollës Çajupi në Tiranë, kaloi gjendjen e rrezikut për jetën. Pa kaluar 24 orë nga ndërhyrja kirurgjikale, parametrat jetësor janë përmirësuar ndjeshëm. Mjekët e Spitalit Universitar të Traumës, ku mbërriti adoleshenti, kanë arritur të shënojnë sukses në ndërhyrje dhe trajtimin e rastit në fjalë. 17 vjeçari ka marrë goditje të fortë në zonën femonale, në pjesën afër kofshës. Dhe rastet e shpëtimit janë të pakta për shkak të hemoragjisë së konsiderueshme nga dëmtimi i venës. Në momentin e mbërritjes në spital, i riu ishte në gjendje shoku, pa puls dhe pa tension. Ekipi reanimator dhe kirurg vazal dha ndihmën e shpejtë dhe operacioni zgjati 3 orë e 30 minuta. Menjëherë, nga ekipi reanimator dhe kirurg dhe kirurgjisë vazale ju dha ndihmën e shpejtë, u fut në ventilim mekanik dhe menjëherë filloi ndërhyrja e cila zgjati rreth 3 orë gjysmë. Pacienti u hemotransfuzionua me 7 qese gjak dhe 7 qese plazma. Aktualisht është në një gjendje stabil, vazhdon në ventilim mekanik për shkak të shokut të zgjatur hemoragjik. Pacientit i është vendosur një graft protezë vaskulare e ngjashme me venën. Kirurgu vazal vendosi një graft, një tubi që ngjason me venën, që e bën të mundur kalimin e gjakut në venën femorale. Për të afërmit e 17 vjeçarit, ky 24 orësh ka qenë pritje gjatë dhe ankthshme. Por në fund, me lotë gëzimi. Nuk ti që më tepër lapit më të mëdhe, për të temi i dhënë zotë i shnetyre doktorve. Mjekët e cilësojnë ndërhyrjen si një mrekulli për jetën dhe këmbën e të rjutë.